Dinge shur kako sepse unë e kështë sigurimi dhe shqipun intensive e përdiqme edhe gjithdo ditë si e gjyra të reja dhe ne që shorë do të rikëthejemi këtu ose më sakt do të rikëthejemi në New York për atë mund tjetër moment historik ku Shqipëria do të ketë presidencën e kështë të sigurimit. Shqipëria në kështë e sigurimit të qka që askush nuk kishte kurajon të imaginon të asë në ndërën e vetë më të guximshme vetëm disa vite më parë, sot Shqipëria është në Këshillin e Sigurimit. Ashtu si kundër Shqipëria ishte në kryet e OSBE-s, ne jemi një vend i vogël, nuk jemi një vend i madh, ne nuk pretendojmë të luajmë role që s'na takojnë, por ne kemi arritur që t'i japim vendit tonë një dinjitet dhe një respekt në sy të tjerëve që nuk e ka pasur deri dje. Dëgjohemi, respektohemi për aq sa jemi dhe për aq sa mundemi, por ama ajo që për cilë unë jam krenar është në gjithë të tryez në sillemi si të barabartë dhe trajtohemi plotësisht si të barabartë nga kushdo qoftë. Gjatë dhënies së djeshme pritjes që organizuat ju, ishte dhe zëvëndës ambasadori rus, patët mundësi të takonit me të? Kam takuar pothuajse të gjithë që ishin aty edhe nuk e kam parasysh tani konkretisht, por ne nuk kemi absolutisht asnjë problem tonin me Rusin. Rusia nuk është një vend armik, nuk është një vend kundështar. Dhe unë këtë e kam thënë në çdo instancë, jo i Joni, po as edhe i gjithë aleancës tonë, është një vend rival, konkurent, për arsye të njohura të gjeopolitikës dhe edhe gjatë kohës kur ne drejtonim OSBE-n, unë jam takuar me ambasadorin rus, kemi pasur marrëdhënie absolutisht pozitive, natyrisht duke pasur qëndrime të ndryshme. Dhe unë besoj që çdo mundësi, çdo rast, çdo shans për komunikim, për dialog, për bisedime duhet shfrytzuar maksimalisht. Kështu që ne jemi këtu për të bërë tonën, por ne nuk thash, ne nuk marrim përsi për role që s'na takojnë. Dhe ne jemi të pozicionuar shumë qartë dhe pas një ekuivok në krah të Shteteve Bashkuara dhe të partnerëve tanë të tjerë në anën perëndimore të Evropës. Ndërkohë që sigurisht kur na kërkohet mendimi, ne japim mendimin tonë. Dhe kur flasim, flasim atë që mendojmë në të gjitha instancat. Dhe për këtë arsye dëgjojmë me respekt, besoj. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.